Gazeta më e madhe amerikane New York Times i ka kushtuar sërish një artikull çështjes së kryes spionit të FBI, Charles McGonigal, i cili pritet të dalë në gjyqë të martën. McGonigal pritet të pranojë fajin, ndërsa gazeta thot se pikpyetja e madhe mbetet, pse i duheshin kaq shumë para atij. Në shkrimin e gazetës theksohet se FBI mund të ishte në dënim të aferës së McGonigal me shqiptarët. Gazeta shkruan se në Shqipëri kjo çështje ka bërë shumë buj dhe njihet si afera McGonigal. Prokurori nuk thon se pse zoti McGonigal i duheshin ato para ose çfarë mund të ketë rënë dakord të bënte në këmbim, por gjatë muajve në vazhdim than ata si u injektua në çështjet e jashtme politike dhe të biznesmenit, me sa duket ndërsa tregonte pozicionin e tij në FBI në marrëveshje që kulmua në arrestimin e tij. Ai u miqësua me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe përdori pozicionin e tij për të çuar përpara biznesin e huaj për bashkëpunëtorët e tij. Sipas akt akuzës së ngritur kundër tij në Washington, në një rast zoti McGonigal hapi një hetim nga FBI për një lobist të rivalit kryesul politik të kryeministrit shqiptar, than prokurorët. Nga ana tjetër, prokurorët thanë se intimojnë në sigurimin e një licence për shpim nafte për të përfituar zoti Agroneza dhe të tjerët. Gjatë rrugës kishte disa tregues se FBI ishte në dieni të marrëdhënieve të tij me shqiptarët. Sipas dy personave që folën me të, zoti McGonigal i tha se FBI kishte autorizuar që të drejtohej kontraktorëve amerikan për të punuar me zotin Edi Rama për të ndihmuar në reformimin e qeverisë shqiptare, e cila ishte rënuar prej kohësh nga korrupsioni dhe mungesa e efikasitetit, shkruan gazeta.